Zyrtarët ushtarak amerikan kanë publikuar videon e një fërkimi që mund të kishë shkuar keq, mes një avioni luftarak rus që fluturonte pranë Alaskës dhe një F-16 të forcave aerore amerikane që u ngritën për ta ndjekur ata. Në videon e publikuar nga NORAD, Komanda e Mbrojtjes së Hapësirës Aerore të Amerikës së Veriut, avioni rus vjen nga pas kamerës dhe fluturon në krah të avionit amerikan, vetëm pak metra larg tij. Publikimi i videos së incidentit të regjistruar me 23 shtator vjen pas një serie inkursionesh ruse në zonën e identifikimit të mbrojtjes aerore të Alaskës, pak larg hapësirës aerore sovrane të SBA-s. Zyrtarët amerikanë dënuan incidentin. Sjellja e Su-35-s ruse ishte pasigurt, jo profesionale dhe rrezikoi gjithçka, tha generali Gregory Julot, komandanti NORAD. Fërkimi i munguar i avionit rus vjen vetëm disa ditë pasi 8 avion ushtarak rus dhe 4 anije të marinës ruse, duke përfshirë 2 nëndetëse, ju afrojnë Alaskës ndërsa Kina dhe Rusia kryenin stërvitje të përbashkëta. Asnjë prej avionëve nuk ka shkelur sidoqoftë hapësirën aerore të SBA-s. Megjithatë, rreth 130 ushtarë amerikanë u dërguan së bashku me raketa hedhës të lëvizshëm në ishullin Shemja, rreth 1931 kilometra në jugperëndim të Anchorage. Ata qëndruan në ishullin Aleutian për një javë përpara se të ktheheshin në bazat e tyre. Në Korrik, bombarduesit rusë dhe kinezë fluturuan së bashku për herë të parë në hapësirën aerore ndërkombëtare afër Alaskës, një shenjë bashkëpunimi mes tyre që sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha se ngriti shqetësime. Në vitin 2022, një anije rojës bregdetare amerikane, rreth 137 kilometra në veri të ishullit Kiska të Alaskës, në detin Bering, u përball me 3 anije kineze dhe 4 ruse që lundronin në një formacion të vetëm. Senatori amerikan Dan Sullivan, një antar republikan i Komitetit të Shërbimeve të Armatosura të Senatit të SBA-s, tha se incidenti me avionin rus është një arsye më shumë për të rritur praninë ushtarake të Amerikës në Alaskë dhe në Arktik. Manovrat e pamatura dhe jo profesionale të pilotëve luftarak rus pranë Alaskës vënë në rrezik jetën e aviatorëve tanë të guximshëm dhe nënvizojnë agresionin në rritje që po shohim nga diktator si Vladimir Putin, tha Sullivan në një deklaratë.